Islami dhe marrëdhëniet shoqërore. Programi islamik i edukimit është strukturuar me qëllimin e zgjerimit të vetëdijes apo ndërgjegjes së përgjithshme shoqërore dhe të zgjerimit të horizonteve intelektuale të njerëzve. Kjo ndodh pasi sa më e gjerë të jetë perspektiva e tyre intelektuale dhe sa më i lartë të jetë niveli i tyre i të menduarit, aq më lehtë është për ata të shkëputen nga errësira e egoizmit dhe nga arsyet monopolistike. Ky program është zhvilluar në një mënyrë të atill që të zhvillojë një karakter të tillë kolektiv, ndërsa në mënyrë të menjëhershme forcon shpirtin dhe frymën individuale, kështu që individualizmi bashkërendohet apo pajtohet me bashkëpunimin dhe individët që përbëjnë shoqërinë, as nuk bëhen të zbrazët dhe të boshatisur nga personaliteti, as egoist dhe indiferent ndaj njëri tjetrit. Kohezioni shoqëror në një shoqëri islamike lidhet me detyrimin ndërmjet individit dhe Zotit. Njerëzit inkurajojnë njëri tjetrin drejt bujarisë, devocionit dhe besimit të thellë dhe veprave të mira dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin në gjenerimin dhe mbajtjen e një mjedisi në të cilin brezat e rinj kultivojnë dashurinë e virtytit, dhurimit dhe të mirësisë në dritën e besimit të pastër. Kjo ndihmon në mobilizimin e energjive konstruktive të njerëzve drejt mirëqenies së përgjithshme dhe mirësisë dhe jo drejt korrupsionit dhe vesit. Në këtë mënyrë, qëllimet dhe aktivitetet e anëtarëve të shoqërisë janë të harmonizuara, ndjenja e bashkëpunimit zgjohet dhe energjitë e tyre individuale dhe kolektive vihen në punë në shërbim të njerëzimit. Përderisa Islami kërkon para së gjithash një shoqëri bashkëpunuese dhe të dhemshur për të vendosur detyrat shoqërore të porositura apo të urdhëruara dhe ndërsa dashamirësia dhe mirëbërësia formojnë bazat e kodit të vet etik dhe programin e tij, paralajmëron se dikush që nuk është i shqetësuar për shërbimin dhe shoqërisë nuk është musliman. Profeti i shenjtë, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: "Një njeri i cili zgjohet në mëngjes pa ndjenjën e shqetësimit për çështje dhe probleme që lidhen me muslimanët, nuk është musliman." Kur Islami lindi mbi Arabin pagane, ai ofroi një mësim, i cili përmblodhi të gjitha çështjet në lidhje me shoqërinë dhe individin. Ai ndërmori detyrën e edukimit moral dhe të pastrimit shpirtëror të një populli, mes të cilit hakmarrja, ndëshkimi, ambicia e zakonshme kësaj bote, shfrytëzimi dhe shturja ishin dominuese. Ai bëri thirrjen për vëllazëri, dashamirësi, dashuri dhe miqësi. A i vendosi bazat të tila për personalitetin pozitiv të secilit individ dhe se asnjë agjent ndarës apo përçarës, siç është urejtja dhe armiqësia, nuk mund t'i ndaj ata nga njëri tjetri. Në këtë mënyrë solli në jetë një shoqëri të karakterizuar nga forca, merita dhe vlerat morale. Në atë shoqëri në të cilën besimi, dashamirësia dhe shërbimi ishin bazat e vlerave personale, çdo individ u ndje kaq shumë i përfshirë në fatin e të tjerëve, sikur të ishte dhe vetë ai i përgjegjshëm për të. Dashuria e thellë, falja, vetësakrifikimi dhe vetmohimi karakterizuan lidhjet e tyre të ndërsjella. Kurani i shenjtë e përshkruan këtë marrëdhënie të madhërisme dhe të qartë me fjalët e mëposhtme. Ndërsa ata që banojnë në Medinë dhe që e kanë pranuar besimin qysh më parë, i duan mërgjimtarët që vinë në Medinë, dhe në zemrat e tyre nuk ndjen kurfarë rëndimi për atë që u është dhënë atyre, por duan të bëjnë më mirë mërgjimtarëve se sa vetes, edhe pse vetë janë nevojtarë, kushdo që ruhet nga lakmia e vetvetes me siguri që do t'jetë fitues. Sure 59, ajeti 9. Kurani e përshkruan dashamirësinë me këto fjalë: "Mirësia nuk është kthyerit e fytyrës suaj nga lindja dhe perëndimi, por mirësia është cilësia e atij që beson Allahun, ditën e fundit, engjëjt, librin dhe profetët, e atij që me vullnet jep nga pasuria e tij për të afërmit jetimët, të varfërit, udhëtarët e mbetur rrugës, lypsit dhe për lirimin e të robëruarve." Sure 2, ajeti 177. Nga ana tjetër, në momente kur një person i kamur ofron ndihmën e tij bujare dhe zemër gjerë për nevojtarët, një qasje delikate dhe e përshtatshme duhet të përdoret në mënyrë që të ruhet digniteti personave në nevojë dhe të shmangen pasojat psikologjike të padëshirueshme. Islami u kërkon të pasurve të mbajnë dorën poshtë ndërsa janë duke dhënë, që dora e personit në nevojë të qëndrojë më lart kur merr, në mënyrë që të mos ndihet i poshtëruar apo i turpëruar. Ata gjithashtu duhet të jenë të tërhequr nga të qenit krenar dhe autoritar. Aliu, paqja qof mbi të, ka thënë: "Sa mirë është për të pasurit të sillen me porulsi me të varfërit, për hir të asaj që është e Zoti. Edhe më mirë është digniteti krenar i të varfërve përballë të pasurve, si rezultati besimit të tyre dhe i mbështetjes te Zoti."